pastrimi dhe ne vetëm jemi duke zbatuar rregulloren. Mirë po, njoftimi që ka dhënë komuna, me të thonë drejtën, është i pa precedent, sepse nuk ka ndodhur ju në Kosovë, nuk besoj as në rajon, po as në shtet në botë që komuna bën thirrje të mos paguar shërbimin mbeturinave ndaj asoj ndërmarrje e cila e kryen shërbimin. Do thotë është absurd e pa kuptim. Çfarë so është e pa kuptim? Normalisht apo dëgjona? Po, edhe pse foto na video na shkoj, po dëgjojmë, jemi në erë kështu me audio. Do të thotë interneti ka livritur diçka, po. Me zonë s'ka pengesë. Po. Për ndryshe po mirë, zoti Riqica, pse vjen deri te kjo? Ju tash jeni në Prishtinë, komuna është në Prishtinë. Përparim Roma ful shqip, ti ful shqip, bordin e përfaqësoi komuna. Pse s'mirët vesh këtë çështje? Pse me shku kjo punë deri tek qytetari, më jep stres, më jep probleme, tash i kanë çu, disa i kanë kërcënuar me shku te përmbarimi. Ajo është veç atë stresin që e merr për shkak që nuk keni një komunikim të qartë. Pse? Një pyetje shumë e mirë, Ore. Për ndryshe, ne si ndërmarrje me 10 herë kemi dërguar email me ulë edhe me diskutu këtë çështje edhe me zgjidhje, sepse në fundit komuna e Prishtinës është aksionar dhe në farforme është pronari kryesor i ndërmarrjes pastrimit, sepse i ka mbi 75% të aksione. Tash, kjo situatë nuk bekon të qartë, une problemin më të madh me komunën e kemi pas për shkak se ata kanë tentu me angazhu operator privat dhe me mbyll pastrimin, një farforme, për shkak se shpallja për 6 operator privat me 16.5 milion. Dhe në anën tjetër ku kanë negociu me disa operator tjerë privat, i bjen dikon me i angazhu 8 operator privat, që është e pamundur me mbjetu pastrimi. Pastrimi po ka të lashe financiare dhe tash, për shembull nga 1 janari deri tash kur po flasim, i kemi dikon rreth 2.5 milion euro të pa inkasume. Deri sa shërbim kemi kry, kostot janë bare jona dhe pagesat e qytetarëve pa dëshirën edhe vullnetin e tyre sot janë të keq informuar qëllimshëm dhe janë në amulli nuk po din ku me i pagu. Po këtë çështje e rregullon shumë qartë rregulloria, sepse rregulloria përcakton qartë kush e ka obligim, sepse nuk është lëks për neve si ndërmarrje me marrin kasimet. Duhet pas parasysh sfida më e madhe. Do shta të përsërisim edhe një herë për qytetarët ku të paguajnë faturat. Ka prej tyre të cilët janë të shqetësuar në rast se do ju vijë edhe përmbaruesi. Ky është edhe një shqetësim tjetër, pra ka prej tyre të po paguajnë në të dy anët, qoftë për komunën, qoftë për pastrimin, sepse po ndjehen më të sigurt dhe po friksohen që ndoshta edhe mund të ju vijë përmbaruesi. Mund të jemi të qartë ku ta bëjmë pagesën apo të presin të mos bëjmë pagesë fare. Edhe unë kom pranu shumë ankesa ose shqetësimet qytetarëve, sidomos tashkove të fundit që komuna e Prishtinës i ka dërguar një farë njoftimi, kinse një farë lloj kërcënimi që do t'i dërgojmë përmbarim. Diçka që s'u bën komuna, për shkak se nuk ka bazë ligjore për ta bënë një gjë tillë, po është duke i dërguar ato farë shkresa. Ne si ndërmarrje ligjërisht kemi të drejtë ta bëjmë dërgimin e lëndëve tyne në përmbarim, mirë po ne jemi duke pritur. E di se më keni çu 2 herë. Me fajtemi, po. Ne jemi duke pritur në maksimum që komuna me reflektu edhe mos me ka na shkaktar i krijimit kostove shtesë për qytetarët. Nuk e kemi qëllimin edhe dëshirën edhe vullnetin mi dërguar në përmbarim. Po në një situatë pamundur me kry shërbim pastrimi, për shkak se nuk kemi me mri me i pagu borxhet e deponisë, nuk kemi me mri me i pagu pagat edhe nuk kemi me mri me i pagu naftën, edhe kemi me pas pamundshme me punu. Po si duket ndoshta kjo komunës pak i konvenon, për shkak se krijohet pastaj një farë, unë e them një farë krize në grumbullimin e mbeturinave dhe qëllimi i tyre është me fut operator privat. Çto do të me të pyet, pse po vjen deri te kjo, pse s'ka një marrëveshje, një tak, do të thonë do të vazhdohet kjo, do të vazhdojnë qytetarët ende me pranu nga 2 faktura, edhe pse si thot ju me rregullore duhet ta marrin vetëm të pastrimit. A keni ndaj takim në ditët e ardhshme apo diçka? Unë vjen mu si qytetar, sepse unë po flas edhe si qytetar. Po, normal, po. Në momentin që mu vjen ajo shkresë edhe ajo faturë e komunës Prishtinës, unë do ta atakoj ligjërisht, edhe kam e kërku përgjegjësi, po edhe ne si ndërmarrje jemi duke u përgatitur hapat ligjore që kemi marrë ndaj komunës, sepse kushdo që është e bë këto në komunë të Prishtinës, është duke keq përdor autoritetin edhe detyrën zyrtare. Nuk i lejohet dikujna me fol në emër të pezullimit të rregullorës, kur ligji nuk e përcakton që
zyrtarët nuk mundin me pezullu rregullore. Është gjykata ajo që pezullon dhe gjykata nuk ka nxjerr asnjëherë vendim. Në momentin që nxjerr vendim gjykata, une me njëherë e zbatoj ato sepse jemi të obliguar. Mirë, po çka po i keq informojnë qytetarët është që pagun edhe të na edhe në ndërmarrje pastrimi dhe ne do ja kthejmë nëse nesër vendoset. Kjo është skandaloze. Sepse komuna nuk mundet me i kthy paret nëse futen në buxhet shtetit kudo që ata mendojnë. Jo be po dhe ato do të më mbledh asambleja komunale dhe është procedurë gjatë. Po ashtu është. Ne si ndërmarrje jemi në situatën më të keqe, njerëzit sikur nuk po marrin parë prej komunës. Njëjtën kohë nuk kemi të marrë as inkasim nga qytetarët. Dhe shërbimin jemi të e kry. Nëse dikush tjetër e shet dikon tjetër të kry shërbim, let na kallëzon, sepse pastrimi e vetmja është që tu e kry shërbimin. Dhe normalisht ka kosto shumë të madhe në këtë. Mirë, zoti Riqica, po më duket që ky farë avazi, ky farë problemi do të vazhdojnë në më tutje, sa pe kuptoj, ja? Unë shpresoj mos me vazhdu, unë i kam dërgu email zyrtare dhe kryetarit Roma edhe nën kryetarëve dhe gjithë zyrtarëve të lartë në komunë, të mos ta vazhdojnë këtë keq informim, sepse janë duke bërë shkelje ligjore, mos e vuni në amulli qytetarin, sepse qytetari mas pak të konë këtë mes, qytetarit i intereson me u kry shërbimi, edhe nuk besoj që ka qytetar që nuk e kryjnë edhe obligimin. Mirë po ta që nërë një udhkryq edhe nuk pe kanë qarta me pagun pastrim. Sa ma pak paguin pastrim, për ndërmarrjen tonë është një krizë e re, edhe komenau pa mundësu me u kry shërbimi. Dhe këto e kanë qartë komuna, unë besoj që jam i vedishëm që këto e kanë qartë, dhe sa ma shumë me pas krizë financiare ndërmarrja jonë, Po, se ndërprejtëm për sëri. Po, kemi pak ndërprejrje, por të cilën po mundohemi të kontaktojmë për sëri zotrin Riqica, sepse është rëndësishme pse nuk po gjendet një gjuhë përbashkët, pse nuk po ka ndonjë takim mes kryetarit të komunës së Prishtinës Përparim Rama dhe përfaqësuesit të ndërmarrjes pastrimi, për të gjetur një gjuhë të përbashkët, sepse ka të bëj këtu me të drejtat e qytetarëve.